metronomul të gjejmë të gjitha gjërat që ne na nevojite, siç janë videot, informacione të ndryshme, mund të kryejmë testime ndryshe nga ato që ne kryejmë në klasë me shkrim. Është shumë e lehtë dhe mund të ta përdorim kur të kemi kohë në shtëpi, thjesht nga celulari ose nga kompjuteri jon. Platforma Metronom është një libër digjital, por është edhe një ndihmës si për mësuesit dhe për nxënësit. Ne dimë që adoleshentët në kohën e sotme janë të tërhequr sa më shumë nga teknologjia. Nëse ne kemi mund në lëndën e matematikës, më përpara kemi pasur nxënës shumë pasiv. Në momentin që është shfaqur metronomi, ata kanë qenë ndër të parët, të cilët ishin gati që të regjistroheshin në platformë dhe ishin një nga ndihmuesit më të madh që të ndihmoni shokët e tjerë të bëni regjistrimin. Këtu filloi gjithçka. Mua më pëlqen se si ushtrimet prezantojnë në metronom, sepse në libër ne thjesht shikojmë një figurë të thjeshtë ose një pamje të thënë, ndërsa këtu ne shikojmë një figurë ose një video ku tregohet shumë qartë mënyra si zgjidhet, si trajtohet. Në këtë platformë, nxënësit kanë mundësinë që jo vetëm të mësojnë mësimin e ditës, por të shikojnë dhe si e cilat janë materialet mësimore në të ardhmen.